Suksesi i shënuar nga Gjudisë Shkodran pak ditë më parë në kampionatin balkanik të zhvilluar në Kavadarçi të Maqedonisë nuk ka kaluar në heshtje. Një pjesë e protagonistëve të medaljeve të fituara për ngjyrat të Shqipërisë ishin pjesë e ekipit të Vllaznisë. Saktësisht duhet thënë se nga sportistët që përbënin kombëtaren kuqezinj, katër ishin pjesëtarë të Gjudos Shkodrane: Roland Vasia, fitues i medaljes së artë së bashku me Aurora Shkozën dhe Luit Shkozën, dy fëmijët e trajnerit dhe mjeshtri të njohur të Gjudos, Anton Shkoza, janë pritur në një takim nga kryetaria bashkisë Voltana Ademi. Kanë bë shenjën e vet në historinë e sportit të judos. Na kena kampion të parë vajza në sportin e judos në nivel ndërkombëtar dhe kena kampion ballkanjade përsëri në nivelin në vendin e parë nga Shkodra. Nuk do të nalen me kaq, ne po pendojmë që hapësinat përshtatshme të mund t'i sigurojmë ekipeve zinxhir që trajnohen këtu në Shkodër, sepse mendojmë që është një mbështetje shumë e rëndësishme që mund t'i jepet, sepse ka edhe kjo ka kostën e vet që kushton. Prandaj ne po shohim mundsinë me gjithë këtë që të plotësojmë këtë kërkesë që profesor Anton Shkoza ka disa kohë që e ka bërë. Aurora Shkoza është e para sportiste femër në këtë sport që sjell një medalje për gjutën shqiptare të femrave. Kjo është një kënaqësi e veçantë, fakti që na u nda mirë ekipi Vllaznia, u nda mirë. Kjo konsistoi kryesisht te 25 vjetori i themelimi i judos në Shqipëri, e njëkohësisht edhe ky 25 vjetor si fakt historik, ishtë, do më thanë si dhërat, e këti 25 vjetori ishte i këtë fakt historik, fakti që na morëm 3 medalje në kampionatin balkanik. Ndër të tjera, rezultatet në fjalë bënë që bashkia Shkodrës të vazhdoj të mbështeset e në të ardhmen judon, e cila është një ndër krenarit e sportit shkodran dhe ati komtar.